Kryeministri Edi Rama thot se teatri i ri kombëtar do të ndërtohet. Ai reagoi në rrjetet sociale pas tensioneve të paraditës së të mërkurës duke u shprehur se asnjë minorancë nuk mund të kthehet në bllokim. Asnjë minorancë nuk mund të marrë peng asgjë e askënd në këtë vend. Me gjithë respektin për një minorancë aktorësh teatri dhe politikanësh që s'kan hyrë kurr në teatr, por janë mësuar të bëjnë teatr me çdo gjë, teatri i ri kombëtar do të ndërtohet si plan e përgjegjësi qeverisëse. Sipas Ramës, projekti teatri të ri ka miratimin e shumicës së artistëve dhe kush nuk është dakord nuk mund të pengojë të tjerët. Teatri në ri kombëtar e kërkon kryeqyteti, vendi, kombi e shumica e komunitetit të artistëve të skenës. Njësoj si stadiumi i ri kombëtar, ai do të jetë një gur kilometrik në rrugën e Shqipërisë që duam. Kush s'është dakord është i respektuar, po s'ka as mandat as të drejtë të pengojë. Një reagim në rrjetet sociale pati dhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj që ironizoi deklaratat e kreut opozitës Lulzim Basha. Lajmi mirë që vjen pas kaq vitesh teatr në politik. Lulzim Basha shkon për herë të parë në teatr. Zbesoi tallashi i ngjan ndonjë teatri në Holand, ku më i fundit është Teatri Destoep. Si tek lodrat pazari bulevardi Jeshishi, Tirana do të fitojë sërish. Projekti për teatrin e ri kombëtar është ideuar nga Bjarke English Group. Ai u prezantua gati një vit më parë. Parlamenti ka miratuar ndërkohë nisjen e procedurave për lidhjen e kontratës me kompaninë private që ka shprehur interesin për ndërtimin e teatrit.